Vetëm pak ditë pas incidentit të presidentes së Kosovës Vjos Osmani, kryeministri Albin Kurti vizitoi Maqedoninë e Veriut. Teksa u takua me homologun Hirstian Mickovski, Kurti komentoi edhe ngjarjen. Besoj që duhet ta synojmë të vërtetën dhe kurse si tensionimin, pra le të zbardhet. Rasti janë organet përkatëse që e bëjnë këtë gjë. Kryeministri Mickovski dhe unë nuk mund të bëjmë tash edhe zyrtarin doganor, edhe policin hetues. Ky shëndrim nuk është pritur as pak mirë nga presidenca e Kosovës. Mënyra se si u trajtua incidenti ndaj Republikës së Kosovës në Shkup gjatë konferencës së djeshme për media është përkeqardhje, sepse i ka kontribuar edhe më shumë propagandës kundër Republikës së Kosovës. Ajo që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit ka qenë shkelje e qartë e rregullave ndërkombëtare të njohura dhe të aplikuara botërisht. Prandaj presidenca pret të njoftohet për masat e ndërmarra lidhur me këto shkelje, ashtu siç është potencuar edhe në notën e protestës së drejtuar nga Republika e Kosovës. Ngjarja u shënua në 1 gusht të 2024-s në aeroportin e Shkupit ku presidenti i Kosovës Vjos Osmani ndodhej në tranzit për të shkuar në Sloveni. Sigurimi i këtij aeroporti ka tentuar të marrë Osmanit telefonin personal, ndërsa ky e fundit nuk ka pranuar me pretendimi se kjo është një shkelje e rregullave diplomatik. Pavarësisht shpjegimeve të rregullave që ekipi presidentes ja ka bërë të ditur zyrtarit aeroportit, ai ka tentuar fizikisht të shtyjë presidentin dhe është detyruar që të reagojë edhe policia e Kosovës.